Janë bërë tashmë të ditë që kur po bëhet grev në arsim në të gjitha nivellet. Në sindikatën e bashkuar të arsimit thonë se qeveria e ka mundësin të reflektoj duke realizuar njërën nga dy opcionet e mbetura. Në qo nuk ka mundësi tërhekje e projekt të pagave të plëcot opcioni i parë, pra në e koficientit, apo edhe opcioni i dy që ishte zvoglimi i vlerës e koficientit. Qeveria i ka në duar të veta që mund të reflektoj nga se ka format të ndryshme për mes cilave mund të reflektoj dhe të bëjë ngritjen e koficientit për 30% ato që far janë duke e kërkuar mësim dhënsit. Krye Ministri Ramush Haradina i tha se sindikatës së bashkuar të arsimit nuk i takon të kërkoj tërheqen e projekt ligjit për paga. Para lajmëroj mësim dhënsit se do t'ju duhet i kompenzojnë gjatë verës të gjitha orët e humbura të mësimit. Pohoj se në sektorin e arsimit është bërritje e konsiderueshme e pagave. Projekt ligji për paga nuk është vetëm për arshimin, është për polisht, është për zhurtarë, për zjarë fikshit, për 80 e sa mi njerës që janë pagun për i shterit. Pra, kjo do të ndodhë, besoj me 30 e një, une nuk do të insistoj në ashtë një veprim matutje që i për këta tyre është në vedijen e tyre, një gjo ju garantoj të gjithëve, ashtë një orë e humur s'ka me metë pa u plotësu. Ideja e, e, e sindikatës që me undalu ligjë, O shë e ka me për janë e shtyunë, në fakt atyune nuk ju takon një ideje tjilë, ata du të flashin për veti, po jo për ligjin. Ligji është regulane dhe kategori tjera dhe gjithë jemë Kosovë. Por në sindikatën e bashkuar të arsimit, konsiderojnë se oferta e krye ministrit Haradinaj e bërë ditë më parë është e papranueshme. Në kuadrë të kësaj oferte nuk jam përfshirë asë punëtorët teknik, asë punëtorët administrativ, asë punëtorët administrativ në universitet e asë mësimë dënsit e universitetit. Mirë po edhe si kur të ishim përfshirë edhe këta oferta e bërë për Levizje të koficientit për vetëm 0.2 është e papranueshme për zbashkun, po njëherit edhe për gjithë mësimdënësit. Sa më përpara që ta realizojnë kërkesën e mësimdënësve, greva në atë moment që realizohet kërkesa e tyre do të ndërpritet. Këshili për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriu të reagojnë da i greves në arsim. Vlerësoj se profesoret e Universitetit të Prishtinas dhe Universiteteve të tjera publike nuk kanë as një arsye të vetme për grevë, sepse krasuar me Universitetet publike të rajonit, të ardhurat i kanë shumë të larta kurse përgjëtsine kanë minimale. Në një takim me kryetarët e këshillave të, të prindërve nga të gjitha komunat, këshilli i prindërve të Kosovës doli me qëndrimin se mbështesin kërkesu në, në mësim dhënësve për ngritje të koeficientit, por janë kundër grevës në arsim dhe që të procesit mësimor.